Do të vazhdojmë me një bisedë në këtë moment e kam në lidhje të drejtë për drejtë juristin Kreshnik Spahiu. Zoti Spahiu, përshëndetje. Përshëndetje. Për të trajtuar disa çështje të aktualitetit në vend, fillimisht do të flasim për sistemin shëndetësor në Shqipëri, duke lidhur dhe me rastin e Genci Fugës, aktorit të mirë njohur. Në fakt ka qenë një mesazh në rrjetet sociale nga bashkëshortja e tij Enijani Fuga, e cila ka kërkuar mbështetjen financiare të shqiptarve, pasi bashkëshorti saj do t'i nështroj një operacioni. Në fakt, ka qenë një çështje e cila më pas është pasuar me një së reagimesh, komentesh në rrjetet sociale, por jo vetëm, dhe së fundmi, vetëm në Mosgaboj, 2 ditë më parë, ka reaguar dhe qeveria duke akorduar një shumë për rreth 2 milion lekësh të reja për operacionin e aktorit Genci Fuga. Zoti Spahiu, çfarë na tregoi rasti i Genci Fugës për sistemin shëndetësor në Shqipëri, për shëndetësinë shqiptare? Çfarë nxori në pah? Jo vetëm rasti i miku ton të përbashkët zotit Fuga, por mira rastet të tjera tregojnë qartë që sistemi në Shqipëri ka dështuar në dy sektorë etik. Mendoj që dy dështimet më të mëdha në 33 vitet e demokracisë liberale janë policia dhe shëndetësia, që do të thotë mjekësia dhe rendi publik. Unë këto do t'i konsideroja në nivelin katastrofal, madje mendoj që në këto 33 vite rendi publik dhe shëndetësia janë në kufit e dështimit krahasuar dhe me sistemin diktatorial. Pra, nëse demokracia është një parajsë krahasuar me ferrin e diktaturës, do të thoja që në sektorin e rendit publik dhe shëndetësisë, shërbimit publik, pra shëndetësisë publike, spitaleve publike, do të thoja që sistemi diktatorial ka qenë më i avancuar. I kujtoj publikut që ende sot një pjesë e mirë e spitaleve publike shtetërore janë ndërtuar në kohën e Enver Hoxhës. Pra, Enver Hoxha ndërtoi më shumë spitale publike se sa Berisha, Rama dhe Ilir Meta së bashku. Dhe këtu mendoj që kërkon një, i pritet që të kemi një analizë më të thellë. Praktikisht në krizë në sektorin e shëndetësisë është gjithë Europa, por ne kemi dështuar në sistem. Konkretisht çfarë? Po, të dështimi në sistem. Praktikisht ne si vend kemi dështuar totalisht në reformën e sistemit shëndetësisë. Pra, nëse në shumë sektor, le të themi, mund të jenë problem gjyqtarët, mund të jenë problem prokurorët, mund të jenë problem policët, mund të jenë problem ekonomistët, mund të jenë problem pedagogët dhe mësuesit në arsim, mendoj që dështimi në shëndetësi dhe në mjekësi është më i thellë. Ne nuk kemi arritur të jemi koherent dhe të përqasim sistemi të ri demokratik, sistemin e shëndetësisë dhe shërbimin publik në këtë sektor. Pse e them këtë? Sepse këtu sistemi politik ka dashur të tërheqë zvarr për efekte elektorale dhe për efektet korrupsionit, ka bërë një miksim të çuditshëm gjysëm komunist, gjysëm kapitalist dhe nuk ka bërë gjë tjetër vetë se ka bërë një paçavure të vërtetë. Por unë do ndalesha në disa aspekte. Sot shqiptarët nuk kanë një kartë shëndeti. Ajo kartela që kanë nuk vlen asgjë, tu duhet ta hedhin koshin e vlerave. Kartë shëndeti do të thotë që çdo kush të ketë siguruar jetën si pasojë kontributeve që kanë në atë kartë, të në mënyrë të përshkallëzuar. Në jetë çdo kush punon që të derd kontributet e vet për aq shërbim sa kërkon. Dhe pse është ky një dështim shumë i madh? Në 33 vite asnjë parti politike nuk e ka pas një nga dy prioritetet kryesore e shëndetësisë. Nuk kemi parë asnjë fushatë elektorale ku prioriteti i partive kryesore të jetë shëndetësia. Në gjithë vendet e Bashkimit Evropian, Gjermani, Francë, Itali, përfshi dhe Britaninë e Madhe, të gjithë partitë kryesore dhe qeverisjet merren duke pasur një nga dy prioritetet shëndetësinë, reformën shëndetësisë. Se fundit njeriu për çfarë jeton? Që të ketë një jetë gjatë dhe të shëndetshme. Të gjitha tjera nuk kanë vlerë
nëse nuk ke të siguruar... Përse anashkalojnë qeveritë shqiptare konkretisht shëndetësinë? Të vita aspekti i dytë. Në Shqipëri ka munges infermierës dhe mjekës. Nëse në Shqipëri kemi një koeficient të 2.000 banor, një mjek për 2.000 banor, në gjithë vendet e rajonit, përfshirë Maqedoninë e Veriut, kemi 2.5 mjek për 1.000 banor. Përfshi Greqinë që ka 6 mjek për 1.000 banor. Përfshi Malin e Zi, apo Kroacinë dhe Serbinë, që kanë 2 mjek për 1.000 banor. Pra, ne kemi afro 7 herë, 8, 9, deri 10 herë më pak mjek se sa rajoni. Nuk po i futem këtu vendeve të Europës perëndimore. Kjo është mangësia e parë. Mangësia e dytë është që kemi bërë një miksim si pasoj e prapambetjes dhe mbajtjes së zvarë të sistemit të shërbimit falas, duke mos e balancuar me reformën në ligjin e sigurimeve. Shqipëria kërkon një reformë të thellë në derdhin e kontributeve në legjislacionin për sigurimin për shëndetësinë. Që do të thotë çdo kush do të marrë atë shërbim në cilën ai kontribon. Po. Në cilën ai punon gjithë jetën për të qenë pjesë e këtij shërbimi. Dhe nuk mundet kjo të transferohet në spitalet private. Kush është problemi bazë? Ne nuk është se kemi problemin e kualitetit, cilësisë së mjekëve. Se mjekët shqiptarë po punësojnë në Gjermani, po punësojnë në Holland, po punësojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe konkurrojnë me nivelin e mjekëve gjerman, britanik, amerikan. Ne kemi problem të thellë sistemin. Sistemin që afron këtë shërbim. Dhe ne nuk kemi mundur të realizojmë ky nivel profesional i mjekëve të përkthehet në shërbim. Në shërbim i cili pa tjetër duhet koordinuar me një sër aktash. Kush është akti i parë? Është bugjeti për shëndetësi. Bugjeti është shumë i rëndësishëm. Pra, dhe kjo varet tek prioritetet që i jep qeveria. Për kaq se cila asnjë nga qeveritë nuk e ka pas prioritet mbi prioritetin shëndetin e shqiptarëve. E dyta, depolitizimi. Që do të thotë, në momentin kur drejtimin e spitaleve, përfshirë ambulancave, qëndrave rajonale, etjere, etjere, e lënë në dorë të emrimeve partijake dhe politike, nuk mund të pretendojmë se kemi sistem shëndetësie. E treta, duhet pa tjetër reforma që thamë në legislacion për sigurimet dhe shërbimet. Dhe nga ana tjetër, pa tjetër liberalizimi i tregut duke hequr dorë nga monopolet e spitaleve private, të cilat tashmë dihen hapur, që gjysma e qeveritarëve majtas dhe djathtas janë pjesë e aferave të korrupsionit dhe ndarjes së parave apo pastrimit tyre me një sër nga këto klinika. Tani, në gjithë këtë histori, kemi një ngjecje të njerëzve të cilët humbasin jetën. Mirë, e vetëm dhe ditë shka, zotis Pahiu, ka lidhje kjo që sa po thatë, pra monopoli i spitaleve private, që në një farë mënyre të gjitha qeverit kanë futur duart. Është kjo arsye që kanë lënë në vend numëron, nëse mund shprehemi kështu, sistemin në spitalet shtetërore? Pra, është një arsye e fshehur, është ka ditë shka më tej për tej e kësaj, apo? Shikar, ne kemi pasur për 33 vite në politikë, në kryet politikës mjek. Le të themi kreu i opozitës shqiptare, i cili ka qeverisur në 16 vite Shqipërinë, ka qenë kardiolog, ka qenë mjek. Tani, kur në krye të shtetit kemi profesionistë të këtij sektori dhe dështojnë, nuk realizojnë dot reformën në këtë sistem, pra në profesionin e tyre. Ky është një dështim i gjithë sistemit. Dështimi i cili buron nga reforma qeveritare, nga reforma e politikës. Unë nuk dua të hy këtu dhe ta politizoj këtë debat, i cili dukshëm mban erë të niveleve të larta të aferës, nuk po them të korrupsionit, po të abuzimit, shpërdorimit dhe paaftësisë së dukshme të qeverisë. Për shembull, tu marr një fakt. Pra afro 25 vite, Ministria e Shëndetësisë i është lënë gjithmonë
partive të vogla, aleate. Që do të thonë ka qenë një qok. Çfarë të bëjmë këtë plotësojmë një nevojë të aleatëve tanë, nga një parti të tjetra, kanë shkuar dorë në dorë, me gjithë respektin që kam, qoftë për individet, qoftë për partit, kjo tregon që partit që kanë qeverisur Shqipërinë, e kanë pas jo prioritet, por second hand, dorë të dytë, sistem e shëndetësisë dhe në krye kanë vendosur, kanë bërë nominime politike dhe kanë vendosur në të gjitha rastet, ja kanë lënë partive aleate. Nga ana tjetër, fakti që sot, konkretisht një pacient, një smur, për smundje të rënda, nuk e merë dot shërbimin e drejt për drejt, të shpejt, falas, emergjent në kohën e dur, pra, kur jeta është në pyetje, nuk e merë dot në spitalet shtetërore, nga ana tjetër në spitalet private, tarifat janë aq të larta, sa persona të kategorisë gencfugës, me që më morë me gencfugës, që do thot është një artist, është intelektual, pra kur një intelektual nuk ka të paguaj një ndërhyrje kirurgikale, një operacion në spital privat, si mundet të ketë një kamarier, një banakier, një marangoz, një hidraulik, një ndërtues, një qytetari thjesht, por mos shkuar të pensionistë. Unë mendoj që është një përqindje shumë e lartë në Shqipëri, ndoshta në nivellet 50% ku njerëzit vdesin se nuk marrin dot shërbimin e duhur. Nuk e marrin dot shërbimin e duhur për këto arsye që tham, të dështimit që... Okej, mirë, si kur sa në qova dhe në nisit të kësaj bisede, ne do të trajtojmë disa tema, zotë Spahiu, dhe një tjetër tem në fakt që përgjatë gjithë këti viti është diskutuar shumë, është inceneratorët, ajo që do të cilësohet si një mega aferë korruptive. Në fakt, së fundmi, lajmi fundit, pra e zhvillimi fundit, është edhe inceneratori i Tiranës tashmë është sekuestruar, por jo vetëm kaq, ne dim që ka patur dhe arrestime të niveleve të larta dhe pyetja që un kam është, do të ndalet me kaq apo do të zgjerohet edhe më shumë le të themi rrjeta e spak për kapjen e peshqeve, të vegjel apo të mëdhenj? Un mendoj që sekuestrimi i inceneratorit të Tiranës është ndër aktet procedurale të fundit në prag të mbylljes akt akuzës dhe dërgimit e çështjes për gjykim. Pra, proceduralisht, si një profesionist në këtë fushë, unë gjykoj që akti i sekuestrimit nuk është akti i parë. Pra, mendoj që është ndër aktet e fundit dhe shumë pak kohë na ndan nga dërgimi i çështjes për gjykim. Në këtë logjikë, unë mendoj që ndoshta mund të ketë arrestime të nivelit të ulët, të administratës apo specialistëve, por mendoj që në rangun e nivelit ministror apo siç ishte kërkesa për arrestimin e zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj, mendoj që nuk do të ketë as në të njëjtin nivel paralel as më lart. Për shembull, opozita kërkon që edhe Erjon Veliaj të hetohet për inceneratorin e Tiranës. Dëgjoni, për të gjitha çështjet, apo për subjektet të cilat janë marrë pandehur në çështjen e inceneratorëve, burim ka qenë databazi i njërit prej të akuzuarve në laptopin e tij, në cilën drejt për drejt janë gjetur prova direkte dhe indirekte për rushfetet, apo dhuratat, apo shpenzimet që janë bërë për të korruptuar një pjesë të qeverisë Rama. Me emrat konkret, duke filluar nga zëvendës kryeministri, ministra, deputetet e tjerë me radhë. Apo ja? Po. Tani, kjo dosje praktikisht është paraqitur edhe komisionit të mandateve, të cilët votuan bashkarisht për dhënien e autorizimit për arrestimin e zëvendës kryeministri. Po. Në këtë database, emrat të cilët janë zvulluar prova se janë të korruptuar, janë të pandehur. Ende nuk ka prova për subjekte klarë në me përjashtim të rasteve të atyre uftimeve
që plus ka realizuar Damian Gjiknuri, për cilin kryeministri e ka shkarkuar nga sekretari i përgjithshëm i partisë dhe që mbetet për të sqaruar sepse pala mbrojtëse dhe vet Damian Gjiknuri pretendon që këto shpenzime i ka realizuar vet me buxhetin e ministrisë. Po nuk ka mbetet për të parë nëse gënjen apo thot vërtetën. Nëse gënjen merret i panderur, nëse thot vërtetën, vazhdon. Por persona të tjerë, përfshi dhe në i kryetar bashkie, ministër realisht o flas që t'jen paguar rushfete, nuk flas persona të cilët drejt për drejt duhet kishin detyrimin ta ndalonin. Unë flas në nivelin e korrupsionit aktiv dhe pasiv të qeveritarëve. Pra, të gjithë provat kanë dalë nga databazi i Klodian Zotos, i cili ka quar pra, në emrat po më thoni që emrat janë aty. Janë këta që janë në këtë emrat database. Janë aty, janë, pa, database, janë, po. Nuk, emrat e tjerë pasta janë hamendësime politike dhe debat politik. E qartë. Mirë, edhe një nuk mendoj që kanë nivel të lartë. Edhe një çështje tjetër do doja të komentonim së bashku duke u zhvendosur kështu në spektrin politik. Për për partit politike, por duke u fokusuar tek lindja e partive të reja. Në fakt, gjatë këti viti, një parti e re që ushtua listës shumë partive në Shqipëri, ishte edhe ajo Arlind Qori Televizia Bashk, kuptojmë që Zoti Qori pati një, një mbështetje të lartë të qytetarëve, po të kemi parasysh dhe renditjen e ti si kandidat për kryetar bashkie. Por jo vetëm kaq, edhe Adriatik Lapaj, ka thënë për intervista të ndryshme në studio televizive që do të inicioj një lëvizje, një parti, një lëvizje të re politike. Kjo mbetet për të sqaruar. Tani, ndërkaq është Edi Rama dhe Sali Berisha, të cilët vazhdojnë të jenë kryetar, ndonë se Zoti Berisha nuk është kryetar de jure i partisë demokratike, por gjithsesi ai ka mbështetjen më të madhe të demokratve. Tani, a rrezikojnë këta të dy nga lindja e partive të reja, Zoti Spahiu? Teorikisht po, praktikisht jo. Pse e them këta? Teorikisht, gjithmonë establishmenti politik, që do të thotë Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, kanë qenë të kërcënuara dhe rrezikuara nga futja e faktorëve të ri politik. Të gjithë pazaret e opozitës, e Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste në 33 vite kanë pasur një qëllim, një objektiv, një strategji. Moslënjen e futjes së partive të tjera në skakirën politike dhe ruajtjen e duopolit të tyre. Duke llogaritur dhe Ilir Metën që kanë pasur xhol gjithmonë një herë me një herë, një herë me tjetër. Në këtë kontekst do të thoja që unë personalisht, moralisht, politikisht, personalisht, mbështes me çdo lloj mënyre, çdo forcë të re politike, duke filluar nga lëvizja bashkë Arlind Qorrit, nga nisma thurja e Endri Shabanit, nga lëvizja qytetare e Adriatik Lapajt, deri tek partit e reja si që janë Bindja Demokratike, si që janë Partia e Çamve, LGK-ja, çdo parti tjetër me përjashtim të treshes që është Sali Berisha, Ilir Meta edhe Edi Rama. Mendoj që shqiptarët do i bënin nderin më të madh kombit, qofse i votonin këto parti, i mbështesnin këto lëvizje dhe nuk votonin. Po, a mjafton vetëm mbështetja e shqiptarëve? Tani çështja e vërteta e gjitha kjo është paksa teorike, sepse shqiptarët janë shumë të lidhur me partitë e vjetra. Në tënë, ka një lojt dashurie, e cila është e pashpjegushme, një pies e elektoratit në Shqipëri, e militantëve në Shqipëri, partinë e duan më shumë se nëna dhe kryetarin e babajt, këtë kryetarin e partisë e duan më shumë se babaj dhe më shumë se bashkëshortja. Dhe më tënë, mund divorcohen 4 herë, por nga kryetari partisë joj që ndrojnë besnik deri në fundë. E duan një shmazë. O pse do kjo, Zoti Spahiu? Pse është ka që skalitur bindja politike në Shqipëri? Po të kemi parasysh në Kosovë,
Në Kosovë, vetë vendosje ishte një, le temi një parti, e cila për shumë koha që në opozit, por që arriti të marë pushtetin, duke thyrë kështu, le temi çimentimi që kishin bërë partit më të mëdha, PDK-ja, LDK-ja, pashtu edhe në Greqi, Cipra, Siriza, e ish kryeministri Cipras. Përse nuk ndodh një gjë e tillë në Shqipëri? Po, është sistemi, sistemi elektoral që i pengon apo bindja e shqiptarëve? Mendoj që jemi paksa provincial dhe kemi mungesë të theksuar kulturë demokratike. Madje kemi më të prapambetur se Kosova për shumë arsye, sepse regjimi komunist ka qenë më i egër në Shqipëri. Dhe për disa arsye tjera, të cilat ndikuan në këto 33 vitet e fundit. Vetëm të shikosh, domethënë sa nivel i ulët janë ato që i shkojnë forcat të mëdha politike. Nga ana tjetër, mendoj që ka një lloj pazari dhe marrëveshje të establishmentit vjetër, që do të thotë Rama dhe Berisha, janë shumë të interesuar për të shkaktuar çdo faktor të ri politik. Dhe teorikisht sot, nëse do shkonte në votim, po të pyesësh në një sondaj, Endri Shabanin dhe Adriatik Lapajn, Adriatik Lapaj dhe Endri Shabani pëlqehen më shumë se sa Sali Berisha, Edi Rama dhe Ilir Meta. Sidomos krahasuar si faktor opozitar, Endri Shabani dhe Adriatik Lapaj janë absolutisht më motivues, më frymëzues se sa Berisha dhe Meta. Dhe këta janë dy të kërcënuarit kryesor. Unë mendoj që bas shtatorit, partit e reja, si Arlim Qori, Nisma Thurja, Adriatik Lapaj, apo partit tjera do përballen me një luftë të paskrupullt të partisë vjetër opozitare, e cila do ndjehet shumë e rrezikuar sepse lëvizjet e reja do t'i rrëmbejnë kauzën, do t'i rrëmbejnë imazhin, do t'i rrëmbejnë protagonizmin dhe do e zhvlerësojnë, do e vjetërsojnë shumë dyshen Berisha Meta. Dhe do bëjnë një opozitë më të fortë. Makineria e Baltës. Përballë Edi Ramës do jenë më të fortë si opozitë? Dgjoj, do filloj makineria e Baltës. Zia parë do i thonë që ju luani për Sorosin, për Ramën, për... E pra që është ai varianti, o me mua, ose do të tentoj njëherë që ti rekrutojnë, ti bëjnë pjesë të tyre. Nëse nuk i bëjnë pjesë të tyre, atëherë do i denigrojnë. Me qëllim që elektorati mos i mbështesë ata. Filloj t'ju bjeri mbështetja publike e opinionit dhe mbështetja popullore. Dhe nga ana tjetër pastaj fillon edhe kontrolli mediatik. Çfarë është kontrolli mediatik? Kontrolli mediatik është që nëse një faktor i ri politik sot ka akses 100% në gjitha televizionet, në momentin që futesh në garë politike, këto faktor, Rama, Berisha, Meta, ti ulin çelësat e televizioneve dhe ti nuk ekziston më. Dhe të ulin protagonizmin dhe nga ana tjetër, të gjithë zëdhënësat e tyre i nxjerrin dhe denigrojnë lëvizjet e reja. Pra do jetë një proces shumë i vështirë ku unë parashikoj që në fund këta të vjetri xhaketat e vjetër nuk do të lejon që këta të bëhen pjesë. Pse? Sepse votimet në zgjedhjet lokale kanë një rrezik dhe faktikisht unë nuk do të dëshiroja që këta të kishin hyrë në zgjedhje. Unë ja kam sugjeruar këtyre faktorëve të ri mos futeshin në zgjedhjet lokale, se duke fituar aq pak vota sa fituan, paralajmëruan vdekjen politike të liderëve të vjetër dhe i bëjnë ata që të marrin masa dhe të ja zgjesojnë parashkuar zgjedhjeve parlamentare. Një fitore e tyre me një apo dy këshilltar në këshill bashkiak është një fitore panevojshme, e cila do të sjellë një dëm shumë të madh. Ata duhet kishin punuar më shumë në heshtje për të dhënë një goditje fatale Ramës, Berishës, Metës në zgjedhjet e 2025-s. Sepse kaq kohë, për 2 vjet do të jenë mjaftueshme që partitë vjetra të godasin shumë faktorin e ri, i cili ka ndodhur 33 vite, po ju kujtoj këtu partinë Libra, e cila mori një fuqi shumë të madhe, apo partitë tjera
politike, të cilat këta ja zgjasojnë javë në fundit. Ka një mekanizëm të jashtëzakonshëm, pa llogaritur këtu pastaj kontrollin e votës. Populli mund të votojë partitë reja, komisionerët e tyre numërojnë për partitë e vjetra i ndajnë mes tyre votat. Prandaj jam shumë optimist që në Shqipëri po dalin lider të ri, do bëja të shmos që të bashkoheshin gjithë faktorët e ri politik, të mbështesja me çdo lloj mënyre ata, por nga ana tjetër jam skeptik sepse e di dhe forcën e peshkaqenëve, të cilët ashtu në atë sloganin e vjetër që peshku i madh e hat voglin, kam frikë se do të ndodhi sërish në 2025. Sotis Pahiu, falenderoj shumë për analizën. Ishte kënaqësi. Kënaqësi edhe për ne.